Ultima përsin transmitim të drejt për drejt, do ndalemi të sondajë publikuar nga Report Televizion, por do ndalemi dhe të situata që shkryuar në ambjendet e jashme të kuvendit të Shqipëris ditën e jetë. Kam tëftuar edhe një nga themeluesit e partis Djathas 1912, Edvin Kulluri. Kulluri, faleminderit. Futemi me njëherë në tem, pas të kaloj të sondajë, m'jep një koment në lidhje me atë që ka ndodhur në ambjendet e jashme të kuvendit të Shqipëris. U sqaruan paka shumë pjesa më madhe, megjithatë ka disa dilema si u futën edhe antarët e FNSH-s ose pjesëtarët e FNSH-s, të cilët nuk lejoheshin, por pavarësisht kësaj. A vërtet tash, falë, ne çdo javë bëjmë një bisedë kur s'ndodh asgjë re. Kjo besoj që nuk ka më rëndësi fare për opinionin publik ato skena. Kjo rrugë, e kemi thënë më mirë herë prej 11 vjetësh nuk çon askund. Ajo që un nuk kam mundësi të pyes kolegët e mi të PD-s se ju e dini që ka dhënë një order Berisha që mos dalin debat me partitë të tjera. Po do kisha kënaqësi të kisha në studio ta diskutonim të gjë ball për ball. Ne kemi diskutuar dhe s'kam pas përgjigje pak ditë tani. Është që çaj jep publikut, çaj vlera i shton opozitarizmit, çaj shton opozitarizmit, çaj shton opinionit publik, çfarë shërben qytetarëve nga kjo lloj të bëhet opozitë. Kam përshtypjen asgjë. Kjo është gjithë produkti. Pra, nëse ne themi që Shqipëria sot ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 probleme, kjo lloj të bëhet opozitë nuk zgjidh asnjë nga këto. Prezantuam kartën e parimeve politike të partisë dhe kemi thënë madhore, ka mungesë përfaqësimi, mungesë lirie politike dhe ekonomike. Vetë Partia Demokratike përmes listave të mbyllura dhe mënyrës si funksionon e ka goditur përfaqësimin politik. Përfaqëson vetë PD-tarve, të qytetarve. Një parti ku nuk ka zgjedhje, një parti ku nuk ka votë. Një parti që mbyll listat më shumë se sa i mbyll qeveria për absurditetin e vetë atyre, për fatkeqësinë e vetë asaj partie, nuk mund të krijojë besim që qytetarët nesër do jenë të përfaqësuar politikisht dhe do ushtrojnë sovranitetin e tyre në parlament apo në bashki apo këshilla bashkiake. E dyta, nga pikpamja e lirisë politike. I vetmi koncept që këta kanë për lirinë politike dhe ekonomike është të lirohet lideri nga arresti shtëpiak. Dhe Ervin Saljani është shtuar. Dy, shumë mirë. Shqipëria është shumë e madhe se këta dy. E treta, e keni nxjerrni pjesëmarrjen edhe mitingun e madh që u bë, edhe me to takimet e vogla. Pjesëmarrja është mediokër, është shumë e ulët. Pse nuk dalin njerëzit në mbështetje? Se nuk kanë besim. Se nëse shqiptarët do shihnin te PD-ja modelin e suksesit elektoral, dhe do i përfaqësonte shumicën e shqiptarëve, patjetër shesh do ishin plot. Në fakt të drejtën, nëse do kishte kaq mbështetje, nuk e pse bën as protesta, shkohet në zgjedhje, merret një vot më shumë se qeveria, fitohet qeverisja 4 vite. Në të dy herët që PD-ja ka fituar, 3 herët, po marrë 2009-ën, Partia Demokratike ka performuar mirë. Ka qenë një parti e hapur, një parti me njerëz me vlera, një parti që në 92-shin theu morin e komunizmit, për cilën Shqipëri demokracinë, tregun e lirë, institucionet e pavarura, pavarësisht çfarë ndodhi mbas, që u tradhtuan ato parime dhe erdhën vitet 96-97. Në vitin 2005 pati një reflektim nga Berisha dhe gjithë Partia Demokratike për të mos bërë të njëjtat gabime që ishin bërë herën e parë. Apo jo, u kthyen themelusit, u ngrit kopi, për shtuar, për të treguar njerëzve që PD-ja kishte kapacitete qeverisë shumë të larta. Apo jo. Ishim ne grupi liberal që i dham një ngjyrim politik dhe ideologjik partisë, pra një ofertë politike se si e mendonte Djatha qeverisë më mirë se e majta etatiste. Dhe fituam. Ku jemi sot? Njerëzit ikin, nga PD-ja krijojnë parti, njerëzit i nga PD-ja shohin punën e tyre. Por, megjithatë, ka rëdhur shumë ujë, ka shumë ndryshim. Partijës, ku janë personalitetet partijës romantike? Kush janë timaj me radhë nga një? Kush ka ngelur personalitet politik? Po, përse ka ngelur Kulluri? Pse nuk kanë rezistuar? Po, se nuk gjenë hapësirë për të marrë. Po, se nuk gjenë hapësirë për të përfaqësuar aty. Nuk ka garë, nuk ka debat. Është një parti. Po, tha zoti Berisha duhet bërë kjo, të gjithë vjen rresht dhe biles ata zihen aty, kush do bëj figurën më të mirë të doktorit? Kush do shtyhet më shumë me policët? Kush do gjuajë më shumë me karrige? Çfarë thotë kjo shqiptarëve? Kur unë të them ty që sot kemi një krizë qeverisës lokale, decentralizimit. Është urgjent
prisha reformës 2015. Dhe përfaqësimi drejt për drejt nivel lokal, asë se përmendin fare. Kur ne themi që kemi akumulim pushtetit në duart e kryeministit, më fal, kush e bëri këtë? Sali Berisha është përgjegjësi numër 1 për listat e mbyllura dhe për ndryshimet kushtetuese 2008 që kanë bërë kryeministin mbret. Se këta konstatojnë, po në fakt ta konstatojnë gabimet e tyre. Pa ata që kanë bërë gabimet, nuk mund të kenë besueshmërinë për të rregulluar ato. Se nuk i kanë bërë në 2008-ën. E kanë bërë këta. Këto po themi. Kur ti thua që kjo është qeveria e korruptuar, dhe ti ke çështjen spak për këtë çështje. Kur ti thua që këta janë të korruptuar, por Bardh, Gazmend Bardhi çon flamur nokën për fshe pasurie. Si do kem besimun të këta? Si do kem besim? Unë i pari, jo më qytetar. Kur nuk besoj unë, dhe i këtë dalë me disa kolekte e mi, dhe bëjnë partit tjetër për të përfajsuar pikërisht të kundët e në këtyre. Një partit hapur, një partit që do listat e hapur, një partit që do zgjedhje, një partit që do përfajsim, një partit që do reformë decentralizuese, një partit që do familje, një partit që do liri ekonomike dhe politike në të vend. Se nuk kam më. Kulluri, partia juaj ka marrë më njëherë kritika, ka marrë akuza pra nga Zoti Berisha dhe nga të tjerët. Pra ndoshta jo në mënyrë nominale, por për ju e ka patur kur shpyetur dhe nga gazetarët. Ka shumë pyetje që duhet t'ja bëj. Fillimisht apo i shërbeni ju qeverisë në mënyrë indirekte, sepse nuk është diskutimi vetëm në mënyrë direkte, por dhe indirekte sepse vota e djathtë do fragmentarizohet, do përçahet akoma më shumë, dhe financat. Pra, ku i gjeni financat ju si parti, ende jo në formacionin ligjor, po përflasim faktik? Pra, po në të dojmë zjedhe me financat si çdo parti politike që zbaton ligje. Spare. Dhe nuk kemi as financa për të fshehur, as financa për të marrë nga as nga qeveria, as nga çdo kurse pazare për vila. Edhe për pallate nuk bëjmë ne, po bën njerëz të doktorë. Jo, te ne nuk ka njerëz tillë. Nga unë i pari. Së dyti, kjo qesharake, të thuash që po fragmentarizojnë opozitën. Më fal, ne dhe i dje kemi qenë bashkë që u ndam sot. Një. E dyta, nëse ne po i heqim vota Partisë Demokratike, do më thënë që ne jemi njerëz të votuar. Dhe du të ishim aty. Pyetja pse nuk jemi aty. Dhe pse kemi kryuar të parti. Sepse nuk e gjejmë vetëm të përfaqësuar të ky leadership dhe mënyra si funksionon kjo parti. Pra, nëse ne jemi të zotët, pse nuk e njeh Sali Berisha të zotësi? Se në fakt kjo është e vërtetë. Ne nuk po heqim Sali Berishës votën e vet. Ne do nxjerrim në kutitë e votimit atë votë që nuk del sot. Sepse Sali Berisha nuk e përfaqëson më shumicën shqiptarëve. Dhe këta në vend që të gëzohen që ne po krijojmë parti, për të ngushtuar diferencën me PS-n, për të ngushtuar, për të zvogëluar ose për të zhdukur atë grop që ekziston midis shumicës shqiptare dhe demokratike, këta bëjnë të kundërtën. Pra, nëse këta nuk duan që të fitojnë zgjedhjet, ta thonë troç, mos t'i bie në vërdall. Ça punë i prisë Sali Berishës me 5.000 vota, nëse ne dhe partitë e tjera e çojmë votën opozitare 700.000 dhe fitojmë zgjedhjet? Nuk e di, arbra, jam i qartë. Po atëherë përse ju akuzon, kulluri? Ti si e shpjegon akuzën? Tau, tau, çfarë do me thënë tau, tau, fillimisht? Për çfarë mund ta ketë patur? Ai një tau tau. Insinuata që ndoshta keni lidhje me majorancën. Ai për tau tau, un kam shpjeguar një tau tau ka njëor. Adil Çaçana. Sa ti jetosh tau tau në vjet në thënë. Po këta janë miqtë e doktorit, nuk janë tanë. Se kam njëor Adil Çaçana, kam qenë shumë i vogël. As e ke lidhje besoj, sa gron ka planin. S'kem pas lidhje me as me Ramizin, as me këta. Kush i ka pas to lidhje? Kush dilte nga komiteti qendror? Në takime për të shkuar të studentët, nuk kam qenë unë, që ti jemi të qartë. Kulluri, dhe një tjetër pyetje me aksionin tuaj politik, ka filluar procesi marrjes dhe imbledhjes së firmave dhe organizimin në teren. Si që kërkon ligji, unë dje kam qenë veri në 2-3 takime, besojmë që do jetë rezultat shumë mirë elektoral. Sepse ka pasur një hon shumë mirë të njerëzit, spari vetë iniciativa për ndërtuar të parti, së dyti, karta parimeve dhe mënyra se si ne e mendojmë që duhim në zgjedhje, ka pasur një efekt shumë pozitiv në opinionin publik. Do të jemi qartë për një gjë. Elektorati i Sali Berishës është elektorat, po themi, ai më radikali, po themi, dhe personal, është elektorati do votojë për Partinë Demokratike. Tu çështja është çfarë do bëhet me pjesën tjetër të elektoratit.
që do bëhet me elektoratin gri, që do bëhet me ata djathtë që nuk dalin në zgjedhje. Minimumi i votuesve të djathtë, opozitar që nuk kanë dalë në zgjedhje, është 150.000-160.000. Maksimumi ka qenë 300.000 në vitin 2017. Kam përshtypjen që ky numër është rritur. Sepse dështimet e 6 marsit, 14 majit, dhe gjithë piruetat që pëndodhin brenda PD-s, gjithë bashkimet mekanike të pamoralshme me Bardhin, me Gjekmakën, me këta që s'po merr vesh i parë dytë çao bë. Gjithë ky bashkim interesash të rëndomta për një karrige deputeti, patjetër që do ta ulni partinë aty. Dyta, kemi thënë gjë. Pse njerëzit në 2021 kërkonin largimin e Zotit Basha dhe leadershipit të partisë? Në fakt leadershipi ishin po këta, apo? Sepse kishte humbur 4 pas zgjedhje. Tani sot jemi 2 humbje zgjedhjesh me Zotin Berisha në krye. Ju mendoni se do rritet numri i votave mas humbjeve apo do bjerë? Po patjetër do bjerë, sepse çështja e besimit. Partia Demokratike vjen tjetër do marrë rezultat më të keq se 14 maj. Zoti Berisha, mos harrojmë që ka humbur të gjithë bastionet që ka pasur në veri. Ka humbur Tropojën, ka humbur Kuksin, ka humbur Dibrën, ka humbur Shkodrën, ka humbur Lezhën. Dhe jo me shifra të parënsishme. Është humbur Shkodra me 10 a 12.000 vota. 12.000. E kupton çfarë do thotë humbur Shkodra me 12.000? Ta duhet të shdu, jo ditë në balkon. Po duhet ta mbyllë balkonin me çepën para mos ditë nga shtëpia. Do të mbyllen shtëpi mos ditë nga shtëpia se do të vinte tur për atë rezultat Shkodër që mori Barsfaja. Për atë rezultat që mori Tropoj në shtëpinë vet, në zonën e tij. Për atë rezultat që morën Kukës minus 5500 vota. Ky është refuzim ndaj Zotit Berisha dhe kandidatit të tij. Dhe mënyrën si e zgjedhur kandidati i tij. Dhe mënyrën si e zgjedhur Barsfaja. Dhe mënyrën si kanë qeverisë Bashkinë e Shkodrës kur e fituan vitin 2015 mbrapa. Për mënyrën si doqë mandatet. Po këta njerëz. Si mund të shkonin po këta njerëz si doqin mandatet dhe lëshuan bashkitë tavolinë vitin 2019, të ri kandidonin prap. A e ditë i arpër çdo të thotë fitosh në përmet si shka ndonë 2015, apo Madhakasër, apo Pogradec, apo Selenis, apo Devol. Dhe që për? Unë kam qenë vetë retus politik. Këto se ka qenë e kolashme fitora në Selenis 2015, në lumën e Vlorës, që për në 2019, shkon nga zmenë bardi, të atë hame s'ka problem, s'do hymë prap, 2023. Me këtë talën ta. Si thua ti një strukturë e partije, si thua ti qytetarëve që dhanë të besim në një zonë të vështirë, që patjetër që kanë një avantazh majta, nuk ka problem që lam bashkinë tavolinë se fitojnë para perës tjetër. Këta janë të papërgjeshëm. Dhe këta nuk përfaqësojnë demokratët. Këta përfaqësojnë veten e tyre. Këta që rrinë poshtë balkonit nuk përfaqësojnë opinionin publik. Janë i thartë Sali Berishës dhe janë në të drejtën e tyre ta durojnë Sali Berishën. Edhe 10 veta po të ngelen fund, sa ato katandisen. Janë në drejtën e tyre që të thonë ne jemi ndjekës e Sali Berishës. Kjo nuk ka të bëjë me 690.000 tjerët që nuk i duan më. Kulluri. Nuk e di, a jam i qartë. Shumë i qartë, por dua kaloj pak edhe te Zoti Basha. Po me Zotin Basha keni patur kontakte, takime, apo është mbyllur edhe diskutimi me atë dhe ju po jeni të vetëm. Po kërkoni vetëm besimin e qytetarëve. Shiko, në 10 muaj ne patëm një rrugtim për Bashën. Flas paktën unë për veten time. Basi kthimi që e kisha të vështirë, të ndjeta me gjatë, e pranova për disa arsye që i kam thënë. Spari, sepse më ftoi si kundërshtarin e tij, dhe ishte një reflektim i fortë të cilit unë nuk mund t'i përgjigjesha negativisht. Dhe ulëm dhe biseduam se si do ecim përpara për disa çështje. Kryesora ka qenë për listat e hapura. Një luftë që betejë që ne po e vazhdojmë pasi e kemi çuar prap në shtator në gjykatë kushtetuese, sepse e konsiderojmë kodin e ri zgjedhor të miratuar nga Ramat e Berisha mbas pazarit Korrikut si të gabuar për shkak se cenon interesin e drejtë për drejtë qytetarëve duke hequr të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Apo, siç kërkon kushtetuta. Çështën e pronës, çështën e decentralizimit, çështën e familjes, çështën e sigurisë ushqimore dhe energjetike, që janë gjëra themelore për një shoqëri. Dhe shumë e shumë çështje të tjera që ne sot i kemi ripërcaktuar shumë më qartë në kartën e parimeve të partisë djathtas. Mbas humbjes së Vulës, ne nuk ishtë ndryshuam mendim për të vazhduar rrugtimin politik. Dhe rrugtimin politik vazhdojmë vetëm për mes garës në zgjedhje. Vetëm për mes garës në zgjedhje. Rruga që këshim njësur ne, nga zgjedhjet nuk shkon do të dyre të gjykatave. Zoti Basha zgjodhi të presi një vendim hipotetik gjykate, imaginar, që nuk ka për të ardhur
të paktën deri në fund të vitit 2025. Në rast se Katalar do ta pranojë rekursin, për cilën unë jam i sigurt që megjithëse vendimi ishte i gabuar, nuk do ta pranojë. Ajo çështje për mendimin tim personal, kolegët mi, është mbyllur. Është kapitull mbyllur. Mirë, kemi lajm të minutave të fundit që dua ta ndaj edhe me publikun, kemi një vendim që ka ardhur edhe nga kuvendi i Shqipërisë, ku shkaktuan kaos dhe janë përjashtuar me 10 ditë edhe deputetët Petrit Doda dhe Elda Hoti, deputete e Partisë Demokratike, me akuzën se kanë futur në seancën plenare edhe 4 shishe të vogla me një substancë që është ende e pa identifikuar. Ndërkohë, ky është edhe informacioni që mbrin në redaksin ton, ndërsa Doda, Petri Doda, ka mbledhur edhe karriget tek podiumi i kuvendit të Shqipërisë një ditë më parë, por nuk është mundur dot që t'i vendosen edhe flak të zjarrit. Mirë, rikthehemi përsëri me Kullurin, vijojmë diskutimet tona. Kulluri, duhet të kaloj pak tek sondazhi. Pra flasim pak me shifra, besoj ti duhet ta kesh lexuar. Duhet të filloj më një herë me të dhënat, me edhe mendimin e regjisë. Në këto momente ta ndjekim pak edhe në ekranin e madh për ta kuptuar pak më mirë. PS-ja merr 50.3%, ndërsa PD-ja 30.2%. Këto janë të paktën sondazhet paraprake që na dalin në redaksin ton. Në një sondazh i kryer në bashkëpunim nga Report Televizion, ndërsa këto janë pak a shumë edhe të gjitha të dhënat, e kemi edhe në final. Nga anon opinioni për mënyrën se si po proteston edhe PD-ja, pozitiv është 28.1%, negativ është gati 70% dhe jemi dyzuar 2.4%. Në emigracion gati-gati ishte një qëndrimi, ndërsa në Shqipëri është 27.3%, pra qytetarë nuk është se e mbështesin edhe këtë qasje që ka opozita për protesta vetëm pak muaj nga mbajtja e zgjedhjeve parlamentare. Ndërkohë në renditjen e liderve kryesonte Zoti Rama, vijonte më poshtë Zoti Berisha, por gjithashtu mbi Zotin Berisha është Adriatik Lapaj dhe vinë me radhë pastaj edhe lider të tjerë të rinj politik. Kulluri, ti ke parë shumë sondazhe, dua edhe komentin tënd, duke filluar nga protesta dhe më pas të mbështetja që ka se cila forcë politike. Pa më mendoj, tu ka vlerë që mendojnë për shifrat elektorale. Mua më rezulton që mbas 14 majt nuk mund tjetë një të situatë. Për? Për situatën e përqindjeve të partive, të mbështetjes. Pra, të thuar sot që Rama nuk lëviz fare, mbas një vit e gjysëm, tjetër, dhe 2 vjet, po themi, mbas vjet fundit, se po afrojnë shpejt, më duket pak, nuk më përputhet me perceptimi që kam unë, nga qa shikoj, qa digjoj dhe nga sondaje, mbas edhe konfidenciale që unë kam informacion, por nuk janë publike, që nuk kanë nënësi të diskutojmë në studio. Mendimi im është që Partia Socialiste ka humbur diku te 100.000 vota në këtë një vit të gjysmë fundit. Kurse Partia Demokratike ka një rënje akoma më të madhe. Nuk më rezulton se nëse Partia Demokratike me 450.000 vota i bie që bashkë me LSI-n dhe partitë të tjera shkojnë mbi 500.000. Nuk shoh asnjë arsye pse tritet, shoh arsye vetëm që të bjerë më shumë. Do kemi edhe të liderve politik, mund ta komentojmë pak edhe këtë. Rama do qëndroj mbi Zoti Rama, dhe Berisha mund qëndroj pak mbi po themi mbi partinë, por Zoti Lapaj ka një rritje të konsiderueshme, por sidomos në emigracion dhe më pas në fund Zoti Shehaj. Por mbetemi te tre të parë. Duhet të jemi qartë për një gjë, i dashur. Partia Socialiste mbas 11 vjetësh ka arsye vetëm për të humbur vota, jo për të mbajtur stabilitet votash. Nuk ka shans. Ky është mendimi im. Nuk më rezulton që Partia Socialiste mos ketë asnjë rënje mbas gjithë këtyre skandaleve, lodhje mbi të gjitha. Shiko, do të kemi. Mund të një ruajtje elektoratit Kulluri, pra mund të kemi një ruajtje. Nuk ka nga të dhënat që ka mund, PS-ja është diku te 600-620.000 vota sot. Po. Gati 100.000 vota. Po PD-ja mirë, e kalojmë PS-n. PD-ja ti mendon që është diku te 300. Ka rënje të madhe nga 400 sa. Ka ulje të madhe edhe. Po nuk mund të ketë rritje, se çfarë po diskutojmë? Nuk mund të jenë të dy palët pa lëvizur. Konstant. Se kjo tregon që këta janë të dy konstant. Pra, gjithë kjo mbi ngarkesë që ka qeveria, po marrin 5 dënin, senatorë, tjetrën, një 15 kryetar bashkie, e dyta, si mendon ti që dy partitë të mbyllura, se këto të dyja, në një kuptim veprën e saj, vetë në dallimin që Rama është pushtet, ta në opozitë. Në një parti që kryetarët e bashkive nxjerrin Rama nga xhepi, drejtorët i nxjerrin nga xhepat, me një qeveri ku gjysma në anonim, si mund të ketë një të mbështetje Rama para 2 vjetësh apo para 8 vjetësh? Po të shikosh me vëmendje, nga ekipi që ka fituar zgjedhjet në vitin 2013, Ramës pothuajse ka ngjitur mbetur askush.
Jemi realist. Po, ti mendon se çasja që mbështet drejtësinë jep pikë në opinion publik? Për para punës, dhe këtu tash është absurdi dytë. Si ka mundësi SPAK-u është gati 7% dhe PS-a nuk lëviz ka, kur SPAK-u ka goditur kryesisht Partinë Socialiste. Nuk më bën sens. Pra, këto shifra këtu... Po të kryetarët kulluri të Shqipëria bëhet, ka një rënje drastike të zotit Meta... Normale. Po pse bika Meta dhe nuk bje Berisha? Qa ka bërë Berisha më mirë se Meta? Po se qa ka bërë Rama më mirë? Të po them që nuk më... Ky establishment politik nuk ka shansë të mbajtë njëtë kotat para 3 viteve, para 1 vitit, para 5 vitesh. Ku ka mundësi? Është a logike që këta të ruajnë të njëtë kota. Se ti kumë thua mua, Berisha është 31, më falë, është 30.2, Berisha 35 ka qenë para 6 vitesh. 35%, në sali Berisha ka qenë para 6 vitesh. Se ozishe keti që ka umër vetëm 3%. Por 27% ka qenë edhe kur filloj beteja me Zotin Basha. Pra ashin konstante që ka Zotin Berisha. Po si që e konstante masi unë 14 majë nëmbur? Po, edhe më para, a që ka patur 27, 27, 28, 28, 2019. Në vitë 2019, jo, flasë më vonë. Po, Europa ja të themu, po qa bëri mirë kur filloj foltoria? E bëri partinë më kejë se qishtë. Ndoshta demokratët janë të kullurin. Ata që i vend nga mbrapa. I ke parë se, po pse, a, do më thënë, ata 50 vetë poshtë balkonit prodhojnë 30% votave? Nuk e di. Në falë, unë po flasë për aritmetik, nuk po flasë për një matematikë madhe, nuk po bëj shkencë. Po them, kur ti ka të ndisësh me 5.000 veta në miting komtar, dhe me 50 veta poshtë balkonit, jam e 100, dhe me 100 vete bashkia, dhe ti më thua mua që s'ka lëviz mbështetja, kjo gjë nuk më bën sens, se të dy palët janë të lidhura me njëa tjetrën. Në qoftë se Rama do shkëlqente me qeverisjen, themi drejtën, edhe mund ta mbante 50%. Unë nuk e shoh të shkëlqim ku është. Ose këtu po qeverisit kaq mirë, nuk e kuptojmë ne se jemi budallë, kupton? Unë them drejtën, kaq mediokër, nuk e di veten sa të kuptoj që kjo qeveri nuk ka ç'ajep më. Nuk ka ç'ajep më. Po ta hapësh programin e vitit 2013 dhe shohësh ku jemi sot, janë dy bot krejt të ndryshme. Nuk e di, jam marrë legalizimet falas, mos filloj tani një nga një me të gjitha. Ku jemi sot? Ku jemi sot ne? Sot Rama bën administrim pushteti, nuk qeverisë. Bile sa marrë nga zori pushteti s'ka kushtarazaj. Po kjo nuk të rritë kotat, ose kjo nuk të mban në vënd. Ky është problemi. Në qovë se ti sot, i thua, se të thua sot, që Rama është 5% i birit i disë socialistë budalen. Kur ti shikon se si vjen një nga rruga, vjen një njëri nga rruga, shko bëtë drejtor në bashki, edhe jep vetes ti 20 milion euro tendera, dhe ti më thua që votohet po i soj partia socialiste në Tiran, dhe që kanë socialiste budalen në Tiran, që njëri nga rruga, po them dhe njerë, i jep tendera vetes vet, i bie në falë që kjo është të kesh mungesë respekti për popullin socialist, unë për socialist kam respekt. Dhe një pjesë e socialistëve, pa tjetër që nuk e mbështesin do të më PS-n, sepse kjo gjë arbër ka ndodhur me Partinë Demokratike vitin 2013. E di se thua ti, si mbas 8 vitesh, Partia Demokratike mos binte as i vot. Ç'a ndodhi? Ram në 7 mandate në 58 në 4 vite. Sepse filloi të shfaqe më hapur problemet e korrupsionit, lodhjes pushtetit, konsumit. Kur u konsumua PD-ja për 8 vjet, nuk konsumohet Rama për 11-12 vjet, kjo është duket një gjë, ka një gjë që nuk shkon me këtë sondazh. Kulluri, për ta mbyllur, kalojmë edhe te një tjetër çështje, protesta e deputetëve të opozitës në dyert e Parlamentit Evropian javën që vjen. Është e parë që pritet ndodhi një gjë e tillë. Mund të ketë impakt apo ndoshta Fredi Beleri ndihmon edhe te kush? Në Parlamentin Evropian. Te kush do ketë impakt? Së di, tek qeveritë e vendeve europiane. Ky është qëllimi. Ka një marrëdhënie diplomatike apo me qeveritë europiane? Dëgjoj. Shkon një sekretar i para ambasadës angleze për të. I ndihmon zoti Beleri. Ndihmon zoti pse ka një lobim por zoti Beleri në Bruksel apo tash do bëhemi serioz. Dhe unë e kuptoj ironin tënde, por në këtë pikë që ata është nuk është as për të bërë ironi se gjuna. Ta lëvizë të shpëroa, domethënë, shikoj. Kjo është bullizim kjo që si bëhet PD-s. Se ata në fakt po vet bullizohen. Kjo qesharake. Domethënë ty nuk të ndjek njërin Tiranë, nuk u del njëri te parlamenti, më jep të lutem, a ka mundësi të më zgjesh pamjet nga lart protestë djeshme? Që ka prapë më shumë policë protestuese. E njëjta gjë te bashkia. Po mirë, beteja është qendron, është për kushtetutën, është për ligjin. Beteja imagjinare aty. Po është për kushtetutën, për ligjin. Për kushtetutën. Për... Ne shkatron këta 2008. Këta shkatron kushtetutën. Kush e bëri kryeministin mbret, po them emocionin e besimit dhe mosbesimit. Berisha dhe Rama. Pra të duket një protest që nuk do japin. Ose duket fare. Nuk duket asë mirë se keqe. Nuk duket hiç.
Është gjë kot, pa kuptim. Ndërkohë që këta duhet dalin te njerëzit, dhe të thonë si do qeverisin më mirë Shqipërinë. Dhe mbasi të thonë si do qeverisin më mirë Shqipërinë, a janë këta burrat e gratë që mund ta qeverisin më mirë Shqipërinë? Si thua ti u do luftoj korrupsionin kur ti je vetë spak? Kush ja thotë do luftoj korrupsionin? Këta. Si do luftojnë korrupsionin kur nën kryetari i partisë ka shquar për fshehje pasurie sekretarin e përgjithshëm të partisë për një vil 700.000 euro. Arber Hitaj, mund të na shpjegosh ti më këtë? Se unë këta nuk e kuptoj dot. Unë nuk jam një gjeni, po ka që kuptoj që kur Gazmend Bardhi çon nokën për fshehje pasurie në SPAK, nuk mund të krijoj besim të njerëzit që ta janë burrat ndeshur. Se o duhet tri gazi tiki flamuri, o duhet tiki gazi tri flamuri se shëndeshur. Një nga të dyja, kur ti i thua babi Zeni dhe ti i thua që ti ke vrarë 26 veta në kërdec, i ka thënë Gazmend Bardhi to jonë, që ti jemi të qartë. Kur Zoti Paloka ka thënë që ne kemi vjedhur vota për Lulzim Bashën, dhe ka bërë shumë një që ka thënë, dhe e kam komplimentuar publikisht disa herë, se ka thënë të vërtetën, i vetmi burrë që doli aty i tha, po e kemi bërë të punë brenda Partisë Demokratike, si krijo besim ti për votën e lirë? Si mund të dali zonja Vokshi, se prandaj të mërzitë me mua që më sulmojnë ta, se ja u them gjitha si që janë arbërte me emra, zonja Vokshi ka 16 vjetë në kryet e lidhjes demokratike të gruas dhe nuk është votuar asnjëherë zoti Hitaj. Ka gjithë jetën e komanduar në krye të LGDSH-s. Më dëgjon? Dhe ky njeri që nuk është votuar një ditë Partitë Demokratike, ky del dhe flet për votën e lirë dhe për plasat me policinë. Çfarë të them unë? Ndërkohë që unë kam 7 vjet luftoj për votën në parti, kam 3 vjet që flas, mi që luftoj. Këtë që konsegojmë kjo është e vërtet, që në fillim. Po kam qenë për principe, nuk kam qenë për vete. Patjetër. Për principe flas. Se mos prish as punë, si ti jam, si mos flijem politik. Çdo njeriu që është i aftë ka një farë fytyre ditë jetoj shumë mirë pa politikën. Unë nuk e dua politikën për ato rrokët e deputetit, se ato rrokët e deputetit e kam zer 20 vjet para me biznes. Nuk është asnjë farë rroge. Pak të s'ka qenë, s'lani, hajtë më shtyrë. Dhe që mund të shtyrë si se ditë e parat muaj, se gjysë me rrogës do lësh takim e njerëzi. Ma, kupto që duat them. Pra, kur ti vetë je kundër figura saj që kërkon, ti nuk e i besushëm. Nëse ti aty fletë, lironi Udhesin, e lironi Salihajin, të shi i pyte ka mu, që duhet një fermeri në Velç të Vlorës, si nuk mena subvencione, që i ka shpifur punën e plektorisë, që është punë që i ka bërë 5 vjetë si familje, që merë një çantë të telefonikë në Gjermani, se nuk rrijet me 7-800 lekë rokë njëve, nuk jetohet më. Që duhet tyre dela po zdej sa nga burgo? Më falë. Që duhet një biznesmeni sot? Që duhet, më falë. Që duhet një pedagogu sot? Që ti e takson 15-23% të ardhërove, nëse lirohet apo s'lirohet sa Salim Berisha nga rrezë shpijak, kur një njëri që fiton 10 milion euro në vit, taksohet pak më shumë se ky për shkak të dividendit. E di sa paguajnë miliardet e Shqipërisë takse sot? Kartë personale. Shifra qesharake. Mirë, do kemi kohë, do kemi kohë kulluri që të ndalemi pa dyshim. Kemi gjithë fushatën. Edhe te programi që do paraqesim, por sidomos edhe kur të marri dhe formën zyrtare dhe ligjore e formacionit juaj politik. Faleminderit. Kulluri kënaqësi që të kisha. Shkojmë reklama, rikthehemi përsëri me debatin politik vetëm pas pak.